Rikthehet vëmendja ndaj bibliotekave të lagjeve. Sot, 6 nga bibliotekat e lagjeve në kryeqytet kanë tërhequr 200 tituj të rinj. Kjo dhurat vjen pas një programi të dedikuar për bibliotekat të filluar nga ana e Ministrisë së Kulturës një vit më parë. Na duhet të krijoni një program të dedikuar për bibliotekat, i cili në vitin e parë detyrës tonë filloi me një studim të thellë, ne kemi bërë një anketim të gjitha bibliotekave të situatës në cilat ato ndodhen në të gjithë territorin, kryesisht bibliotekat që janë në afër lëdusit, që janë bibliotekat e bashkisë. Në kohën e teknologjisë, ku thuaj se çdo qytetar ka në duart e tij një kompjuter apo celular, kërkesa për të lexuar libra sërish nuk është zhdukur. Kryebashkiaku Erion Velia ju kërkoi qytetarëve që t'u heqin fëmijëve nga duart mjetet teknologjike dhe t'i drejtojnë ata drejt librit. Unë nuk kam fëmijë, por po të kisha fëmijë do duroja më shumë libra, më shumë libra. Kam parë në këtë qytet se si avancojnë më mirë fëmijët që kanë më shumë libra se ata që kanë më shumë iPad-a. Fëmijët që kanë lexuar më shumë gjatë verës se ata që ndoshta mund të bëjnë pushime më luksoze gjatë verës. Aktualisht në të gjithë Tiranën janë 10 biblioteka. Shumë prej tyre kanë vite që nuk tërheqin tituj të ri, edhe pse në kushte jo shumë të mira, sërish ato kanë vazhduar të ofrojnë shërbimet e tyre për lexuesit. Biblioteka numër 9 ofron 7000 titull librash dhe ka 750 lexues të regjistruar me kartë antarësie, ndërkohë që njësia administrative ka më shumë se 100.000 banor. Ka shumë interes nga sidomos nga të rinjt, sepse kanë shumë kërkesa nga shkollat dhe duan të gjejnë këtu tek bibliotekat. Gjithashtu dhe moshat e tjera kanë interes për bibliotekat. Më shumë letërsi artistike. Është për të vlerësuar që të rinjt nuk janë larguar plotësisht librit dhe vazhdojnë të shprehin interes për të.